si e ditët shkojnë. Më thoni, shoku profesor, a kryhet fakulteti me zor? Mos duhet më tepër të mësoj, apo ndoshta profesionin të androj? Më thoni, shoku profesor, a kryhet fakulteti me zor? Mos duhet më tepër të mësoj, apo ndoshta profesionin të androj? Jemi bashkë këtu me profesorin e njohur, aktorin e njohur, njëkohësisht Enver Petrovci. Na erdhën edhe kafet, kafja për mua. Në fakt i porositë diçka tjetër. Dhe viski për mua. E të bëft mirë. Zuar, falendes. Pi shumë kafe, se. E du me shpërla pak. Nuk e pi për ndryshë shumë, por kam qef një me i përmbyllë kafet. Ma shpërla në gojnë. Duhet nga njerë le të themi me ndru pak. Profesor, na thuaj ku dallon dhe ku bashkohet aktrimi me profesionet e tjera? Dallon, absolutisht dallon. Se është, është i vetmi instrument, trupi, i vetmi profesion ku trupi dhe mendja është instrument i njeriut. Është edhe një profesion i ngjashëm, si që është baleti, por për dallim prej baletit, kjo e ka edhe të folurit. Pra, për mua, baleti është profesioni me i fështirë që ekziston në këtë botë. Pas ati, vjen aktrimi. Baleti është fizikisht i fështirë, nërsa aktrimi është edhe fizikisht, por edhe memorialisht, të them. Ka nevoj për memorie, ka nevoj për punë, ka nevoj edhe për diksion të pastër, për gjuhë të pastër. Një balerin i mirë mund të lunë kudo në botë, ndërsa aktori është absolutisht i lidhën për gjumë. Kjo është e meta edhe e bukura e këti profesioni. Pra, gjitha profesionet tjera jenë ndryshe prej aktrimit. Pra, është absolutisht dalon për gjitha profesionet tjera. Shka në bashkon, si profesion, vërtet nuk kam minduar shka në bashkon, nuk e di jak. A në bashkën diska? Nuk ka kësila e profesionin, për posë përthem, eventualisht mund tjetë baletis, s'ka tjetër profesion që mund tjetë i ngjashëm. Apo mendoni se ka persona që mund të konsiderojnë ndë një rast edhe aktor? Në jetën private? Për gjithësi. Dhe gjoni, aktrimi është absolutisht sot, pa shkollë është pa mundur tjesh aktori mirë. Ku do më botë? Po kur flasë për aktrim, mendoj gjithmonë teatr. Se në film po, film mundësh, televizion mundësh. Pra aktori para kamerës është një, në teatr është kej diçka tjetër. Në historinë e civilizimit njërzor, teatr është shumë institucion i vjetër, vati i vjetër është sa dhe njërzimi. Kur nuk ka ndodhë që një fmi, një amator, diletant, një njëri i padishëm, që tjetë i mirë në skenë. Është e pamunë. Sot, aktori absolutisht duhet tjetë i shkolluar, duhet të ketë kondicion, duhet të ketë gjuhën e pastër, duhet të ketë shëndet, duhet tjetë në kondicion, për të qenë eventualisht i mirë në skenë. Dërsa në film, jo. Filmi është këtë një qëka tjetër. Në film mundet me qenë një fëmi i mirë, mundet me qenë një fosh një aktor shumë i mirë, mundet me qenë një shtaz, një qenë, një kalli, një... Qëka di më, barësirë se prej skenarit, mundet me qenë një amator, një diletant, një njeri prej rrugës e merë, e fut në film, edhe del mirë, sepse aty regjizori e ka filmin në dorë, edhe montazhisti, edhe kamermani normalisht, edhe montojë si ata dojnë. Mili po them edhe një fosh një
7 mujsh apo 1 vjeçare mund t'jetë aktore mirë, se a e s'din që ka bënë, po në montaj e montojnë dhe delësit ajo fosh një pëllun mirë. Teatrë është e pamundur. Teatrë është e pamundur me lujtë fosh një mirë, ose shtaza me lujtë mirë. Teatrë i donë profesionalizm, teatrë i donë djeni, donë kondicion, donë profesionalizm, donë menquri. Nuk e duron diletantin, përtem diletantin, me ndojnë njerin padishën apo amatorin. Nuk e duron teatri, e duron, por jo në nivel lartë, gjithë shka bënë teatri, por me qeni mirë, duhet vërtet me qeni shkolluar. Do doja të ndalësha pakës të filmi dhe teatri, me qenë se përfoljum. A mund të thuhet lirishë në teatri në një farë njërë emocionit janë më të forta, më originale, më të drejt për drejta në publik? Jo, emocionit janë të njëjtë. Loja është të njëjtë. Do shta varsisht qëfar plani ka kamera. Qëka e dalon të atrin prej filmet? E dalon kamera. Kamera është shikusi. Shikusi në teatr është kamera në film. Pra ti nuk lunë për... Në teatr lunë për shikus. Gjesti duhet jetë teatral. Kur të më ashtu mendoj, nëse ti e din në film, se kamera ta ka kap vetëm synin, nëse qërpiku e nëse syni e mbyllë edhe hapë në film, ajo del thuaj se një mal po lëviz. Ndërsa në teatr, për me e bët njëjtën, nëse ti hapë syt e mbyllë syt, ajo nuk vrejt. Pra ti duesh të njëjtën emocion me e bët për shumë me trup, ose me dorë, se e ke shikusin largë. Barësërisë ma të dhejë edhe pej salës, nëse e ke salën e vogërës, për shumë si qërë teatri babës, aty luhet absolutisht si në film, si para kamerës, shikuesin e ke afer. Nëse luhet në teatrin, si qërë për shumë teatri sala, teatri kontari Gjakovës, ku janë shumë shikues, edhe shikues që është largë, atër duhet me pas gjestin më të madhë. Po kjo nuk do të thotë se emocionit ndryshon. Absolutisht nuk ndryshon, emocionit është i njëjtë. Kjo është një dalim. Dalimi i dytë është se ti në teatr ke kontinuitet. Në momentin kur fillon shfaqja, ti ke kontinuitet, s'ka ndërprerje deri në fund. Dërsa në film, ti ndërprerjen aq sa don, aq sa ka mundësi, aq sa ka kohë, edhe aq deri sa del, nuk del mirë. Pra mundesh me gabu 10 herë, 20 herë, 50 herë, edhe në fund thush kaq kjo është më e mira, edhe atë e përzgjedh edhe fut në film. Bile edhe aty nëse del ndonjë gabim, me montazh e largon të keqen e lënë vetëm të mirën, ose e zavendëson me diçka tjetër. A në teatr s'ka, në teatr gjithmonë shihesh 100%. Nuk ka vetëm syni për lunë, apo vetëm dora, apo vetëm krahu, apo vetëm shpina, por gjithmonë jetë totalisht lakurisht para shikuese, edhe nuk ka ndërprerje, dalim shumë i madhë. Edhe aty donë kondicion. Në teatr, një njeri që është i smurë, aktori i smurë, nuk mundet me dalë në skenë, se do në kondicion fizikë. A në film jo, ti mundesh me, si që më tash, me gjiru, pauz një orë, e gjiron pra, pauz një orë, për diçka që është e shkurt 20 sekonda, 5 sekonda, apo 10 sekonda, apo 1 minut, apo 2 minut, nuk është më rëndësi. Pra keni një komoditet matë madhë në film. Edhe gjë që është e ke që është se s'ke kontinuitet, se aktore gjithmonë duhet me mbajtë me në kuadrin e më pashëm. Për me mbajtë më të pashëm, ti duhet me pas memoria, edhe me mbajtë emocionin në mend më pashëm. Kjo është edhe mund tjetë edhe bukura, po edhe e keqa. Pra të arsujet duhet teatris, se cili aktore do në teatrin, sepse ka kontinuitet. Do doja të dija cili është filmi apo shfaqja më e veçantë për juve? Se cila shfaqje, po më pëlqenë se në kohën e fundit shumë aktorë, si vendas edhe botënor, po ma citojnë mendimin tim. E kam thanë disa vite më parë, në këtë pyetje e më përgjigjë, se vërtet e ndisha vetën se mi pa drejtë ndaj në një roli. Edhe e kam thanë, me pletë krenari, jam krenar për atë mendim, se ma kam përkra gatit gjithë aktoret, e në më thanë se gjithë rol është si fëmiju i im, i posa lindun, edhe prindi e donë se cilin fëmi, se cilin fëmi i ka dhanë një knajsi, varsisht për kohës,
edhe hapsinës ku e ka lind atë fëmijë. Pra edhe në mund të them, e kam thënë dhe po e përsëris, se cili rol është i... Ka për, kësantit e veta. Edhe është imi, është i dashuri im, diçka që unë e dua në konë ku ka lind. Por, edhe prindi po i dalon të fëmijë. E në atë aspekt, edhe unë i daloj disa role, ato nuk janë shumë, sepse kanë lind në konë, në konët e ndryshme. E daloj për shembull rolin e Istreveverit në atelene 212 në shfaqjen Kurora e Kosançiçit në qytetin e Beogradit, kam luajtur rolin kryesor shqiptarin. Në vitin 82 ka qenë shumë, ka filluar të jetë një situatë shumë e keqe politike anti-shqiptare. Unë kam pas guxim, po ata kam pas guxim ateljeve teatri me vendos këtë shfaqje, unë një shqiptar luante rolin kryesor. Pra ka qenë guxim i dyanshëm, ka qenë një propagandë e tmerrshme antishqiptare, prej gazetave, televizioni, gjithkund. Unë luaj rolin kryesor, edhe kujtoj, atë shfaqje që luaj dikur duke 300 herë, derisa u plaka. Se mas kishte kuptim, ma Istreveri ka pas një mosh të re, kam filluar të luaj filmin, këtë shfaqen me flok, e, pas shfaqes 300 isha qelma, pa ta qitë një tupe këtu, paruk, se s'kish kuptim e qenë qel ma, në atë rol. Po të me tonë sa gjatë kemi luajt, disa vite kemi luajt, nuk 70 vjetë kemi luajt atë shfaqen. Edhe ish luajt e ndë, po unë plaka, s'kishte ma kuptim, shoha pak edhe barka, ishte djaliri. Doa të tem, ajo ka qenë për mua një roli cili ndija vetën shumë bukur, se se cili shikus që ka dalë nga shfaqja, thoshte, ndronte mendimin për shqiptarët, edhe pse ishte propaganda e tmerrshme anti-shqiptare. Pas shfaqjes, kishte një mendim krejt tjetër për shqiptarët, po më doa të tem një mendim më realist dhe më të mirë. Kjo është për shembull ndikimi i një shfaqje, një roli në mendimin e popullatës, e njerëzve. Edhe jam krenar me atë shfaqje. Edhe pas atij roli, e di që më shpallën zyrtarisht edhe yll i Beogradit. Se atë Beogradi ka një traditë shumë bukur, çdo vit shpallën një yll. Edhe nëse nuk e meriton, ata e shpallin. Për shkak biznesit, për shkak të shikueshmërisë teatrit. Kështu që për 20 vjet i shpallin 20 yje, ato 20 yje mbajnë teatrin e Beogradit, për shembull, ose 30 yje. Nuk është keq me pas një qytet siç është Beogradi me 40-50 teatra, me pas mi pas 3-4-30 yje aktive. Gjë që ne s'po e bëjmë këtu. Ne nuk po e bëjmë këtu. Pse nuk po e bëjmë atë? Po se jemi provincial. Se këtë më ty me të bëhë yll, kur e më në yll, ose është ajë yll. Ne ende kemi mentalitetin provincial. Nuk e kuptojmë këtë punë si biznes. Vetë drejtorit të uren pëse nëse e yll. Dhe drejtorat jenë provincial. Nuk i qanë prej drejtorit, edhe kolekt, edhe të gjithë. Nuk e durojmë, ende nuk jemi të bukur në atë aspekt. Nuk e durojmë ende të bukurën. Profesor, po të kthej koha prapa, çka do të ndryshoj në karjerën të ndë? Së pari të kisha ndryshu ty, ty të kisha ndru. Pse, ma more gjithë ditën, më ke premtu për 20 minuta do të kryet krejt. Kjo është një, dyta. Ta është pasha ka. Në atë botë, ideali i çdo studentit ka qenë në atë shtetë që quhej Jugoslavi, me arritë me studiun e Beogradit dhe me bajemë në Beogradit, se Beogradit ka qenë fundi i ambicive të një triu. E, me vonë, kërë kam arritë, atë e kom kuptuar se fundi botës nuk është Beogradit, për të fillimi i botës. Mendoj se kisha ndryshuar, se e kom kuptuar më vonë, se kam pas mundësi, kam pas djeni, kam pas mundësi edhe intelektuale, edhe fizike, me që nuk isha studiu në gjuhën sërbe, jo për diçka tjetër, s'po hynë politikë, po për shkak vetë gjuhës. Se energjit madhe kam hargjuar, ta mësoj gjuhën sërbokratë. Edhe sot e nuk kam nevojë për atë gjuhën. Po të kisha studiuar ku do tjetër për ekzamen në gjuhën angleze, apo në gjuhën franceze, apo në gjuhë
më të madhe botërore, ku